Këngëtarja e mirënjohur Elsa Lila është rikthyer sërish në qendër të vëmendjes pas dy paraqitjeve të saj publike në podcastet e Grida Dumës dhe Arbana Osmanit, artistja, e cila prej vitesh konsiderohet një nga zërat më të veçantë të muzikës shqiptare, ka rrëfyer në të dyja intervistat për jetën personale, karrierën dhe sfidat që ka kaluar ndër vite. Megjithatë, ajo që ka ngjallur më shumë diskutime në rrjetet sociale ka qenë ndryshimi i tonit dhe sjelljes së saj, veçanërisht në bisedën me Arbana Osmanin. Një pjesë e ndjekësve kanë vënë re se Elsa është shfaqur më e tensionuar dhe më e rezervuar krahasuar me intervistën tek Grida Duma. Në komentet online nuk munguan krahasimet mes dy paraqitjeve të saj. Një përdorës tha: "Elsa, te Grida u dukje më e vërtetë dhe më e qetë. Jo çdo ditë jemi në humor të mirë, plus që nëse këtë podcast e ke bërë pas Arbanës, duket sikur je munduar të vetë korrigjohesh. Vetëm fakti që ti je e ndërgjegjshme se në këtë botë vetëm gënjehet, mjafton për shumë nga reagimet e tua. Por gjithsesi, intelekti yt është për t'u admiruar." Këtij komenti ka zgjedhur t'i përgjigjet Elsa Lila që shkruan: "Faleminderit për mirësjelljen. Ky podcast është regjisuar shumë kohë para tjetrit. Qetësia ime ka të bëjë, ashtu si për secilin prej nesh, nga personi që kemi përballë." Në këtë mënyrë, këngëtarja e famshme ka thumbuar Arbana Osmani, pasi nënkupton se ka dalë jashtë natyrës së saj si artiste për shkak se drejtuesja e podcastit, në këtë rast Arbana Osmani, sipas Elsa Lilës, qenë shumë agresive dhe e ka provokuar në pyetje. 4 ditë më parë, Big VIP Albania ju ka informuar mbi përplasjen e dy moderatorëve Grida Duma dhe Arbana Osmani me oraret e publikimit të intervistave që të dyja kishin bërë me Elsa Lilën. Të dyja publikuan në orar të pazakontë vetëm me kushtin që njëra të merrte avantazhin, ja çfarë u tha një javë më parë. Një përplasje mediatike është vënë re sot mes dy emrave të njohur të ekranit shqiptar, Arbana Osmani dhe Grida Duma. Të dyja kanë zgjedhur të publikojnë në të njëjtën ditë episode të reja të programeve të tyre dhe për koincidencë, ose ndoshta jo, të dyja me të njëjtin personazh të ftuar, këngëtaren e njohur Elsa Lila, Arbana Osmani, e cila prej javësh ka rikthyer në YouTube emisionin e saj Mirëmbrëma Hyje, zakonisht publikon episodet çdo të njëjtën në mbrëmje. Por këtë herë, ajo zgjodhi ta publikonte videon e re që në orët e paradites. Episodi i fundit i sezonit të dytë, me të ftuar Elsa Lilën dhe Isli Islamin, u hodh në kanalin e saj që herët në mëngjes dhe brenda pak orësh arriti gati 200.000 shikime. Në anën tjetër, Grida Duma kishte përgatitur një tjetër intervistë ekskluzive me të njëjtën artiste në podcastin e saj, që sipas njoftimeve duhet të transmetohej mbrëmjen e sotme. Titulli i fortë i episodit: Elsa Lila rrëfen momentin tragjik kur humbi nënën, kërcënimet me vdekje dhe arrestimin në Itali tregon se Grida kishte synuar një rrëfim emocional dhe të thellë, por me publikimin e parakohshëm të Arbanës, ndjekësit e vëmendshëm e kuptuan menjëherë se po ndodhte një garë për klikime. Të dyja moderatorët kishin përgatitur episode me të njëjtën protagoniste dhe Arbana duket se vendosi të parakaloj duke e nxjerrë të parën intervistën e saj për të kapur audiencën e parë të ditës. Ndërsa vetë Arbana reagoi me një postim të shkurtër në Instastory duke shkruar: "Thank you Hyje", duke lënë të kuptohet se ishte e kënaqur me reagimin e publikut dhe suksesin e menjëhershëm të episodit. Nga ana tjetër, podcasti i Gridës është publikuar vetëm pak orë më vonë dhe ka nisur të grumbullojë shikime në rritje, por tashmë betejë për vëmendjen e publikut ishte ndezur. Pavarësisht rivalitetit mediatik, Elsa Lila u kthye sot në kurbanin më të kërkuar të klikimeve, duke mbushur titujt e ditës dhe duke marrë 2 intervista të bujshme brenda pak orësh. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.